kemi një fan epizod. Lindon Berisha është në studio sot. Shumë i fort, sot ka bërë live konga këtu. Unë ty të kom dash, sa më nga të këndasht me të majt. A është ekskluzive kjo se dëgjova se je për herë të parë në këtë format? Po është hera parë, është një dalje me ekskluzive. Malkuar qoftë ke muaj që më latë vetë për gjithon. Në më tori, më mori. You my one and only. As njerës ko me plon, jo nuk ko me plon, jo nuk ko me plon. As njerës ko me plon, jo nuk ko me plon, jo nuk ko me plon.